Shkurtimisht do ju flas për sipas rregulloreve dhe ligjit në fuqi dhe dërgon lajmërimet për si dhe një avantazh i këtij sistemi është pasi ofron krijimi të radhëve të gjata të pritjes. Nëpërmjet projektit të tij ekzaminimet që është miratuar nga Fondi i Inovacionit një program i ri që të paktën me fillimin e zbatimit të tij në shëndetësi në mënyrë ligjore dhe të sigurt, do t'a eliminojmë firmën dhe vullën. Çdo mjek apo farmacist në Shqipëri, me zbatimin e plot të programit, në publik ose jo, ose në privat, do të ketë një instrument më të vogël se kjo, që do t'a lidhë kompjuterin e tij dhe që nga i moment, çdo gjë që ai do të nisë, do të jetë e firmosur dhe e vullosur, dhe do të jetë vetëm e tija. Kjo gjë bën që të shmangen letrat, kufizohen, por edhe të reduktojë maksimalisht hapësirën që me këto letrat mund të bëhen abuzime. Sepse ne besojmë se për te i përpjekjeve dhe arritjeve jo të vogla që kemi sot, në rritjen e cilësisë kujdesit shëndetësor, që do të thotë më shumë barna, më shumë materiale mjekësore në spitale, më shumë barna listën e ripursimit, më shumë pajisje, më shumë autoambulanca e tjerë, kjo gjë do doj koneve të përmirësohet djeshëm dhe këtu nuk mbaron kur, sepse me të drejt kërkesat për shëndet më të mirë nuk mbaroj, por edhe shkenca, teknologjia gjithmonë evolon. Inovacioni është kryefjala e përpjekjes tonë për modernizimin e shtetit, dhe në këtë pikë kemi një qasje shumë koherente, shumë të integruar, ku sigurisht Ministria e Shëndetësisë ka patur një rol shumë aktiv. Kjo gjë është jashtëzakonisht e ndjeshme në fushën e shëndetësisë, për arsye të thjeshtë se shëndetësia ecën si gjithë fushat e tjera me hapa jashtëzakonisht të shpejta, protokollet mjekësore ecin me hapa shumë të shpejta, sasia e informacionit të prodhuar në botë është krejtësisht e pa menaxhueshme nga një mjek, dhe për këtë arsye janë krijuar automat inteligjent që manipulojnë këto sasi informacioni. Nëpërmjet inovacionit kemi zhvillim, i shërbejmë më mirë qytetarëve duke rritur transparencën, duke ulur rrallët e gjata dhe mbi të gjitha luftojmë në mënyrë të hapur korrupsionin. Pra, inovacioni, sistemi është ai që e zhvillon qytetin përpara dhe jo njerëzit. Pra ne besojmë tek sistemi, besojmë tek inovacioni. Prandaj sa më shumë projekte të tilla përdursin, ne i mirpresim dhe i promovojmë ato dhe i zbatojmë me kënaqësi. Çdo kohë e kursyer në pjesën elektronike shkon në shërbim të pacientit. Kjo është dhe e reja e fushës së inovacionit, e reja e lecetrës elektronike dhe e reja e gjithasaj pune që kishin bërë të gjithë përfaqësuesit e drejtorive në prezantimin e punës tyre për recetën elektronike, për kartën e shëndetit, për sistemin e barnave dhe gjithçka që në 20 muaj është kaq mirë e organizuar. Konkretisht rreth 1.600.000 rekorde mujore. Ne kemi sistem sipas standardeve të Organizatës Botërore nga këto screenshot-e të sistemit. Ishin para faktit. Shëndetit. Karta e shëndetit është një risi në sistemin tonë shëndetësor. Dhe formati kartës është ky. Faleminderit.